Së pari, kush është personi që ka porositur dhe paguar projektin? Cilat janë dokumentet e pronësisë në atë zonë? Sa janë paguar studiot për projekte dhe si janë paguar? Me bankë apo me thasë dhe strajca? I bëj thirrje Interpolit, Europolit, Eurojust, të hetojë këto pagesa për të kuptuar shtrirjen e tmerrshme të tentakulave të narkoshtetit shqiptar. 523 projekte janë, për to janë paguar minimumi nga 1,5 në 2 miliard euro. Por, përveç këtyre, libri i kuq i Edi Ramës, dosja sekrete shqiptare, ka dhe pronat e grabitura nga Edi Rama apo vëllai i tij dhe nëna e tij e ndjerë. Në librin e kuq, kanioni i Gjipesë me mbrojtje të shkallës më të lartë, njëri nga 20 kanionet më të çmuara në planet, i kanë vu samarin sipër. Hotelin e Edi Ramës që kalon nga njëri breg në bregun tjetër. Dhe që ka patur paturpësinë të më padisë kur unë e paraqita këtu para jush një vit e gjysmë më parë, dhe që tregonte dhe se ky arkitekti Mas, mos gaboj, Mas, quhet ky Daç, ky holandezi, ishte aty. Mbase dikush e kishte kompozuar fotografinë dhe ai mund mos... Po unë paraqita atë foto, aty nuk është risia se ishte Masi në plazhin e Gjipesë, risia është se ishte hoteli vendosur, kalonte si samar nga një breg në bregun tjetër të kanionit. Dhe tani që ai ka çuar në gjyq, tani del libri i kuq që fakton atë që unë kam paraqit para publikut. Pra, të dashur miq, ky libër përbën dosjen më kriminale në historinë e Shqipërisë të 35 viteve të fundit. Përshëndes dërgimin e tij në SPAK nga përfaqësues të protestës, i garantoj se Partia Demokratike po e studion dhe do paraqes akt padin tjetër po për këtë libër në SPAK, dhe kjo dhe njëherë për ne konsiderohet dosja më kriminale. Së dyti,